Për Dashamir Shehin nuk ka më asnjë dyshim. Shqipëria ka nevojë për një kushtetutë të re si zgjidhje për shumë probleme nga të cilat vuan. Idenë që e mbron prej kohësh, kreu i LJK e ka argumentuar në Ora News me kohën për ngritjen e Republikës së dytë. Unë gjykoj që ka ardhë dita dhe politikisht të bëjmë një diçka të re, një kushtetutë të re, si thosh ta rrit, themelojmë, bëjmë Republikën e dytë, tu po na bie gjithë ngrehina. Edhe kjo punë nuk bëhet më vetëm thjesht me të arnume. Se të arnojmë ne një palë pantalonat vjetra. Do të blejmë një palë që dhe më thënë kjo punë. Pjesëmarrja në zgjedhjet lokale të Partisë Demokratike është një prej debateve më të nxehta që pas reformës territoriale. Por Shehi me qetësinë që e karakterizon në politik, bën orakullin kur thotë se PD do të marrë pjesë në garën përvendore 2015. Dhe unë gjykoj që Partia Demokratike do hynë. Ne kemi hynë zgjedhje edhe në vitin 97, kur këtu ishin tanket spanjolle, greke, italiane, në bërë rrugët e Tiranë. Sigurisht që unë gjykoj që ndarja e re territoriale është e gabuar. Është bërë edhe në frymën e intereseve elektorale, partijake, bëja emrin si dush. Sigurisht që Partia Demokratike ka bërë gabim në vetë këtë mesë, që nuk mori pjesë, por unë gjykoj që ka akoma kohë. Unë jam optimist për natyrë dhe unë them, po të bëjmë një marrëveshje PD, PS këtu, edhe më brënda një periudhë të shkurtër, kjo hartë mund të riformulohet, si që ishe propozimi i vjetër, i para 8-9 muajve, po i Partisë Socialiste, për të mërrit një kompromis. Gara për Tiranën padyshim pritet të jetë më e forta, dhe për Shehin Lulzim Basha duhet të jetë pjesë e saj. Unë do të thoja që sigurisht do të ishe logjike, normale, edhe dijetodhës kandidatëve Zoti Basha. Zoti Basha është personazhi më i madh që ka në pjatë sot Partia Demokratike, edhe ky është ngarë, është posti më i madh i shtetit që kemi, do më thoni, i pushtetit. Që është në lojë. Që është në lojë, sot për sot është Tirana.